Çka ka qenë Për ta diçka provuar. aty brenda, cilën ti e ke përtypur brenda vetes dhe që njerëzit jashtë nuk e kanë arritur ta kuptojnë. Ëm po këto që janë diskutuar shumë uh, marrëdhënia, marrëdhëniet me uh, me ndonjë çun aty, Po. që as nuk dua t'i përmend tani, ndonjë gjë, domethënë këto gjërat e rëndomta që gjen një gocë domethënë aty, edhe shohin çik më të afërt me dikë, edhe E kemi ne si shoqëri këtë në fakt që nuk nuk e kemi të kollaj ta pranojmë që Ne mund të nuk- ekzistojë shoqëria mes një djali dhe një Patjetër, vajze. Do të thënë po ne patjetër, kemi një kjo çun një gocë bashk, një ose ky çuni është gay, ose goca është lesbike, ose janë të lidhur, domethënë nuk mund të ekzistojë shansi që këto dy të jenë shokë dhe shoqe. është shumë Që ti dhe me e rëndom. personin në fjalë e kishit thënë që ishit miq jashtë, më kupton? Po. Ke thënë aty që dhe baba jote njihte, Po. nëse e kujtoj saktë, të gjitha me radhë, po nëse kish kuptime dalin gjithmonë, kështu që asaj pjesë nuk është se ke çfarë ti bësh, edhe nuk është se ke se si ti shpëtosh.